Kemi vende që vizitojmë dhe kemi vende që na përthithin. Bodrumi është një prej tyre. Kemi parë që është bërë një nga destinacionet e preferuara të gjithë shqiptarëve dhe për të folur më tej, për të kuptuar se si ka qenë ky trend në rritje, unë nga kënaqësinë që sot jemi një mikesh të emisionit Klodiana Çopa, mirëmëngjes dhe mirë se erdhe. Mirëmëngjes, mirë se u gjeta. Tani cili është sekreti i Bodrumit që të gjithë po vdesin për të, rezervojnë biletat për të shkuar edhe për ta parë dhe duan ta shijojnë këtë eksperiencë mbas edhe për herën e dytë, tretë me radhë. Bodrumi ka një det fantastik. Është deti e gjerë, është i kaltë, është blue flag, gjithandej edhe po bëhet gjithmonë më shumë destinacion shumë i preferuar nga shqiptarët. Ndikon fakti që ne jemi të lidhur edhe me Turqinë, pra jemi mësuar me këtë lloj destinacione që duam të kemi të gjitha, sepse e dim që resortet e flëm mendjen, si thua, bëjmë pagesën fillimisht dhe më pas i kemi të gjitha aty të përfshirë brenda një vendi, apo ishte një tendencë e re që u fut dhe u bë Bodrumi ndryshe nga hera e kaluar që ishim mësuar me Turqinë, po ishte diçka ndryshe që në gustot e shqiptarëve mbetet all inclusive, mbetet ai shërbimin që i ketë gjitha e Turqisë edhe luksi i Turqisë, por ne e duam edhe detin shumë. Pak preferenca kemi për pishina, më shumë për fëmijët e vegjël, ndërsa të rriturit duan detin. Dhe për t'i përmbushur të dyja këto dëshirat e shqiptarëve, siç duan Vlorën edhe duan luksin e Antalyas, është Bodrumi, që ka edhe luksin e Turqisë, ka shërbimet all inclusive, ultra all inclusive dhe ka të detin pastaj fantastik. Që i bën të gjitha bashkë. Edhe kështu i ke të gjitha bashkë. Po nëse flasim për ndryshimet që mund të ketë edhe mes moshave dhe atyre që preferojmë për të shkuar. Pra e zëm që tashmë mund të jenë në një tavolinë duke diskutuar për pushimet grup mosha të ndryshme, mund të jenë ata familjarët që duan të shkojnë dhe të kenë komoditetin e tyre dhe kërkesa e tyre është të bëjmë këto pushime dhe me fëmijët pa u shqetësuar, mund të kemi një çift të ri që dëshirojnë ta shijojnë maksimalisht, të argëtohen edhe të jetë një aventurë për ta, mund të kemi një grup mi. Jemi fiks në kohë, sepse ne vërtet kemi filluar shitjet që në janar, që është hapur early booking, por ne jemi fiks në kohë, tani është momenti që të gjithë po ngrohet edhe koha, sot temperaturat janë tamam për të prenotuar pushimet verore, dhe të gjithë po diskutojnë edhe Bodrumi i përshtatet, ka resortet të cilat i përshtaten gjitha kërkesave, çdo grup moshe, edhe fëmijëve, ka resortet me fëmijë që i kanë edhe aquapark gjigant, edhe detin e cekët, edhe me rër, e gjithashtu janë edhe resortet adult only, ose family resort, që ne kemi të gjitha mundësit për të akomoduar gjitha grup moshat. Pra nuk është se do habitemi që nëse shkojmë atje, arrim të shikojmë dhe një fëmijë shumë të vogël, mund të shikojmë edhe një moshë të tretë që ka zgjedhur për të pushuar edhe. Po jo në të njëjtat resorte, sepse në Bodrum janë gati si të ndara, janë ato resorte që janë family concept, edhe që i ke edhe moshat e treta edhe fëmijët, pastaj ke adults only shumë, ke resorte që janë solo traveler, do me thënë, ta jep ndryshe nga Antalya ta japin këtë mundësinë që ti mund të udhëtosh edhe vetëm, edhe ta presësh biletën edhe vetëm, ta akomodohesh edhe vetëm, dhe ata organizojnë aktivitete që ti mos, edhe pse nisesh vetëm mos të ngelesh në asnjë moment pa u organizuar, pa dalë pa shëtitur me sportet ujore ose aktivitete tjera brenda hotelit edhe jashtë hotelit. Duke qenë se Bodrumi nuk është shumë, resortet që ne kryesisht shesim ose sugjerojmë janë shumë afër edhe qendrës, afër aeroportit, afër qendrës, dhe mund të bësh edhe gjatë ditës të shplodhesh te deti, edhe të shijosh resortin, por të dalësh edhe në darkë, 10 minuta janë kryesisht 10 minuta larg resorteve, është qendra e Bodrumit, që është një port i madh me anije, shumë të bukura, ushqime shumë të mira, ke edhe dyqanet, pastaj ka dhe një zonë fantastike, është Jali Kavak Marina në Bodrum, që janë këto baret e shtrenjta, që janë dyqanet Dolce Gabbana, Versace, Gucci, janë, do me thonë, është si një Duomo, po brenda në det, është menduar i tillë, ose me restorantet e Nusretit e të tjerë që janë aty. Duket në fakt sikur përmbledh shumë eksperjenca dhe ne mësuar që Turqia duket sikur është fanatike e traditave të saj, pra ka ato tiparet e veta karakteristike që e veçojnë. Ndërkohë nëse flasim për Bodrumin, sikur të kujton dhe qytetet e tjera. Po Bodrumi është 40 minuta larg nga Greqia, nga ishulli Kos. Dhe ke shumë aty edhe ngjyra që janë, është blu me të bardhë, që të ngjan shumë edhe me ishujt e Greqisë. Edhe është një gërshetim shumë i mirë i të dyjave, dhe i Turqisë edhe i Greqisë. Ti e gjen dhe tradicionalen të këngët, sepse ata këndojnë shumë me ato vargjet e tyre. Ti kur del në qytetin e Bodrumit, dëgjon këngëtarët turq,
këngën e tyre, nga ana tjetër shef këto ngjyrat blu si në Santorini, po, që je si në Santorini, por ke këtë muzikën greke në sfond. Ndërkohë edhe firmat e luksit e japin përshtypje sikur mund t'jesh një pjesë në Milano, sikur je në Milano, në Monte Napoleone, domethënë është një gërshetim shumë i bukur mes luksit të gjitha vendeve që shqiptarët preferojnë, i gjen të gjitha aty. Plus që mund të shkojnë, thash është 40 minuta, është ky ferry boat, trageti që të qonë edhe në Kos, ke edhe mundësin të vizitosh një tjetër ishull të Greqis, ka bzo 20 minuta traget, edhe pse të mos e shfrytëzosh. Ashtë kjo qelësi sekretit që ka edhe suksesi në vetë, pra nëse konsiderojmë një qelës që hapë çdo lloj dyer sa i përket pjesës së Bodrumit, ashtë fakti që mund t'i gëshetoj të gjitha, apo ka një tipar tjetër më vete? Bodrumi është, le të themi, është qëndisur në të gjitha gjërat, duke qenë se edhe nga orarët, se i kemi në orën 7 të mëngjesit, nisjet nuk i kemi më në 3 të mëngjesit, kjo e bën pak më të lehtë, më të pranueshëm për familjet, dita e parë ju kalon të pak të lodhur. Nisja tani është me Turkish Airlines, do të bëhen charteret, janë 2 herë në javë, fillojnë në datën 11 qershor, edhe është çdo të mërkurë edhe të premte charteri, nisën në orën 7 të mëngjesit, është 7 net të plota, dhe ditën e 8, rreth orës 12, është kthimi përsëri në Shqipëri. Domethënë, fillojmë që tek oraret e charterave që e bën, që ti ta zgjedhësh direkt edhe me fëmijën shkon, me të gjithë, edhe çiftet e reja që përtojnë të zgjohen në mëngjes, e kanë shumë mirë dhe kur shkon atje nuk e fare i lodhur. Tash edhe resortet nga aeroporti janë shumë afër, 10-20 minuta larg. Ne ulemi në Milas, është vendosur ky aeroport që tjetë shumë lehtë i aksesueshëm, sidomos për resortet që shqiptarët zgjedhin më shumë. Janë të gjitha shumë afër nga 10 minuta nga Bodrumi, edhe fillojnë, po, mund të bëjnë, edhe në kë mund të shkojnë, edhe me det mund të shkojnë, edhe e bëjnë, domethënë ditën e parë ti e fillon me një herë, nuk je e lodhur fare, vazhdon që ditën e parë. Edhe natën e 7 akomodimi në hotel, dhe ditën e 8 pasi edhe ke ngrënë edhe nuk do të rish më aty se shëndoshesh, dhe është për në Shqipëri. Po në fakt shumë interesante kjo, se ne kemi parë që shumë mund të kufizohen nga ky fakt. E para se u duket sikur u ikin 2 ditë të plotat, në sensin që nëse nisen në një orar të caktuar që nuk e favorizon, ato do duhet të humbasë e ka këtë shumë të mirë, prandaj thash është qëndisur në mënyrë të tillë, plus fluturimet do të jenë me Turkish Airlines, që është kompani shumë serioze edhe nuk kanë asnjë problem, sa tani gjithë kanë filluar të thonë, po me çfarë kompanie bëhet fluturime, sa më shumë kalojnë vitet edhe ne bëhemi edhe më shumë të interesuar për linjat ajrore, për shërbime. Po mësohemi edhe, po mësohemi shumë mirë, po dim të bëjmë dallimin, po kemi më shumë kërkesa edhe për udhëtimet, më pyesin edhe çfarë airline është, çfarë tipi avioni është, sa vende avioni ka, domethënë tani po interesohen ose zgjedhin vendet, i dua vendet në vend të parë, edhe pse janë me pagesë. Domethënë po bëhen pak më sqimatar, kjo e bën punën tonë pak me më shumë angazhim se më përpara, por që del gjithçka shumë e bukur në fund. Përveç resortit, pastaj kemi dhe ekskursionet që i shtohen, i bashkangjiten paketës, po Bodrumi nuk ka ndonjë nevojë shumë të madhe për ekskursionet ekstra, se është perfekt. I ka të gjitha aty afër, se po thoj janë afër edhe me njëri tjetrin. Nëse vendosim për shembull se ne e dim tashmë që kur bëjmë udhëtime, do duam të kemi edhe njerëzit tan me vete, nëse kemi një çift dhe kemi më pas një familje që dëshiron që nga dhe resortet afër për të takuar dhe për pyetë kafen e mëngjesit apo darkës. Ndërkohë që më bëri shumë përshtypje, the që ka edhe për ata që udhëtojnë vetëm dhe jemi mësuar që Turqia nuk është ky vendi që i pret njerëzit vetëm. Si funksionon në këtë rast? Pra janë guidat që e para siguria shumë e madhe, është shumë herë më e madhe, është një vend rezidencial, domethënë elitar, është destinacion elitar, nuk ka probleme të rendit, apo dhe është shumë i sigurt. Kështu që mund të udhtoj secili më vete, që në momentin e bukimit, ne i çojmë hotelit emër mbi emër, ato e presin, dhe çdo gjë pastaj shkon vetë, zgjedh të sjellin aktivitetet, janë guidat që janë edhe personeli i resortit që janë në dispozicion dhe shumica janë animator që e kanë shumë e shef gjithë pjesën e organizimeve. Ishte shumë resort i bukur kë, më kalon shumë bresat mira, shumë rinor. Kishte nga gjitha moshat, po që ishin domethënë të ardhur vetëm aty,
jo tani të marrësh shoqet kushurin, të kështu si mbushet mendja, nisesh vetëm. Ke mundësi për ta edhe knaqesh. Më bën përshtypjen mënyrën kur flet për këto resorte, që flet sepse i ke parë të gjitha me detaj, dhe këtu të doja të ndalesha më shumë edhe tek puna dhe ajo çka garanton momentin që vjen një klient për treguar edhe të thot dëshirën e tij, se çfarë dëshiron të gjejë, ndërkohë nuk është se flet në ajër me atë çka mund të kesh dëgjuar apo ekspertizat, por shkon i provon vetë si një turiste, më pas kthehesh si një ekspert që tregon. Shumë shpejt. Fakti që i viziton edhe vetë fillimisht, më pas që tua tregosh edhe të gjithë udhëtarëve. Nuk e di ndosht për gjitha agjensit, po unë kam një problem shumë të madh, po nuk e pata parë vetë dhe po nuk më pëlqeu, nuk e shes. Nuk e sugjeroj fare, nëse nuk e njoh atë resortin dhe nuk e kam parë, nuk e shes, nuk ta sugjeroj, dhe kur më thoni se po nuk e kam parë, nuk e kam problem se nuk e kam parë, edhe pse kam që në 2012, gati 13 vjetë, që shkoj në gjitha infoturet, i shoh gjitha resortet, po kam edhe unë preferencat e mia dhe them, po s'më pëlqeu mua, nuk e shes. Kështu që kam shumë të rëndësishme t'i shoh hotelet nga afër, edhe ndjesit e mia pastaj t'i përcjell klientit, në momentin që ja sugjeroj, normal që du t'ja përshtasim dhe me buxhetin, se ka resorte, për shumë çmimet në Bodrum, fillojnë nga 699 euro, deri në 7.000 euro personi, po flasë, për një javë. Kështu që unë, normal që do të them shkëll ke 7.000 euro. Se ai është me... Po, sepse ai nuk ka asnjë të metë, di që kur të vesh atje, por ka edhe alternativa të mesme, edhe ka gjëra shumë të bukura, edhe pse ti thua, po jo se qënë ka i lirë, po është i lirë, po ka shumë gjëra të bukura. Edhe këto resorte që thash janë adults only, ose solo traveler, janë me çmime shumë ekonomike dhe kanë aktivitete pafund, ja vlejnë shumë. Kur shkon në këtë vend, ndjesh sikur je në punë apo je me pushimin? Me çfarë mendon gjatë kohës që je aty? Je gjithkohës për të mbajtur të një? Edhe kur jam në punë, edhe në zyrë, nuk e ndjej fare që jam në zyrë. Atje kënaqem, duken edhe pushime, edhe kemi gjithmonë sepse çdo vit ka rinovime, ka ndryshime, marrim resorte të reja, lëm një për shumë që nuk kemi pas shumë feedback të mirë, merrim me një resort tjetër, fokusohemi tek ai. Edhe është gjithmonë shumë, nuk mërzitesh asnjëherë, është gjithmonë shumë interesant, çdo destinacion që ne shkojmë, plus nuk mbarojnë asnjëherë ekskursionet, gjëra që ke për të parë. Ka gjithmonë gjëra të reja që bëjmë, po themi kemi bërë këtë, tani e ka radhën kjo, ose kur vemi në Sharm, se s'po flas me gjëra konkrete, po do doja që të thosha edhe konkretisht shumë gjëra. Edhe kur shkojmë në Sharm, ti ke bërë Gizën, po tani te piramidat janë bërë këtë zbulimet, ti ke dëshirë të shkosh prapë aty dhe ekskursione. Sa do herë ta kesh parë. Të bësh Luxorin, po të bësh Aleksandrin, domethënë ka gjithmonë gjëra që të reja. Ja çfarë ndodh kur bëjnë gjën që do. Po thonim pak më parë që do duhet dhe është shumë e rëndësishme që të shkojmë në këto vende, të shikojmë, të vizitojmë, në mënyrë që të kemi mundësi edhe të tregojmë ashtu siç duhet, duhet të vazhdonim sërish aty ku e lam bisedën pak më parë. Për shembull, ka disa resorte në Bodrum që duke marrë edhe referencë tek opinionet e atyre që kanë qenë për shembull dhe e klientëve, të cilët nuk duan këtë shërbimin all inclusive në open buffet. E duan all inclusive, po jo open buffet. Nuk duan të hanë gjithë në një vend, në këtë main restaurant. Disa nga resortet në Bodrum nuk kanë fare open buffet, kanë à la carte service. Para 2 vjetësh u hap ky resort i ri që jepte këtë shërbimin à la carte, edhe unë shkova e pash vetë, dhe shqyr që e pash vetë, dhe më duhet t'ja shpjegoja klientëve sepse të mësuar me Turqinë, janë me këtë konceptin që të shkojmë aty është open buffet, dhe marrin çfarë të duam. Nuk e gjenin. Çfarë tregon te ky lloj shërbimi, çfarë do thotë për... Ky është shërbim shumë elitar. Ti do t'i marrësh të gjitha ato ushqimet që ke aty, po thjesht në mënyrë më private, në mënyrë më të rezervuar. Ke një kamarier që e ke në dispozicion, domethënë gjithçka është bërë për high class. Nëse ti nuk të pëlqen open buffet, dhe këta klientët e mi më marrin telefon edhe më thonë që nuk po gjejmë këtë open buffet, ku është ky main restaurant, ku do ham neve sot? Sepse në Antalya, à la carte, të gjitha restorantet à la carte janë me pagesë ekstra, përveç një herë që ti e ke free of charge në një javë qëndrimi, à la carte janë me pagesë. Dhe kur shkuan ke ky resorti në Bodrum, kishte vetëm à la carte. Dhe menduan që do paguanin ekstra sa herë që të konsumonin vaktin. Edhe mundesh t'i shpjegoj direkt që shiko se është à la carte, është një soj all inclusive, ultra all inclusive shërbimi, thjesht nuk do ta marrësh në një main restaurant, që janë të jetë më fancy si që... Po shumë më fancy edhe shumë më bukur, me disa kamarier që shërbejnë vetëm një tavolinë,
për që në shërbimi shumë elitar, mos presësh radhën për të mbush pjatën. Se dim që mëngjesi është i vrullshëm edhe po dhe mëngjesi dhe darka, do të thënë ti duhet vesh herët që mos të ketë shumë fëmijë ose të mbash radhën për të marrë ushqimin, këto gjëra në Bodrum, po thuaj se janë eliminuar komplet, vetëm në disa resorte si La Blanche e tjerë që e kanë për fëmijë, family concept, ato e kanë akoma e këtë open buffet, sepse janë fëmijët e vegjël që shkojnë me pjatën e vogël edhe e mbushin. Dhe nuk është se do presim për shumë gjatë. Jo, kurse këto pastaj resortet e tjera, sa vine, këto që po bëhen së fundmi, e kanë komplet ndryshe konceptin. Do me thonë janë ultra all inclusive, gjithçka ke të përfshirë, po e hanë në restorante, mund të hash në Breg të Detit, për shembull ke Luxo, është restoranti në Breg të Detit që ti shkon e konsumon mëngjesin atje, nuk do për shembull të zhurma, do aty. Janë zgjedhje shumë të mira që po bëhen. Tani ne e bërë për borxh vetë se shkove vetë te kuzhina, kështu që doja të ndaleshim konkretisht edhe të flisnim edhe për ato ushqime tradicionale, që në momentin që shkon në Bodrum do duhet t'i provosh patjetër, po gjithashtu edhe kuzhina që është e përzier edhe e përfshirë tashmë. Ezëm që po shkojmë atje dhe kemi 7 ditë kohë për t'i provuar të gjitha, kështu që ndalemi tek disa nga ato ushqime kryesore. I ke nga baklavaja te suflaki grek, i ke gjitha, ke kombinim, do me thonë edhe të ushqimit grek, e të ushqimit turk, mund të bësh zgjedhjet e tua, pastaj këto restorantet à la carte, është restoranti italian, restoranti meksikan, janë international. Do me thënë, ti zgjedh vetë çfarë të hash, si të hash, si pas gustove të tua. Pra në momentin që jemi në një resort që i ka këto ushqimet e përfshira, sepse është ultra all inclusive, si funksionon? Pra ata i kanë të gjitha ushqimet, nuk është se ata kanë vendosur një menut dhe ti do zgjedhësh pikërisht atë. Po, menun e kanë, ti do zgjedh, sepse është restoranti i peshkut, nëse ty të hahet peshkon te restoranti i peshkut, edhe pse në çdo gjë që ke në menu mund ta porosisësh. Sa pjata të duash ti mund të porosisësh, s'të pëlqen njëra e merr tjetrën, po i kanë të ndarë, restoranti i mishit është tjetër. Turkish restaurant e diti që ka vetëm mish, ka kebab, kurse këto seafood kryesisht janë në Breg të Detit, edhe pamja është shumë e bukur, edhe seafood ke kryesisht, por jo vetëm, do të thonë i ke të gjitha aty. Meksikan ke këto tacos, italian për pizza, për makaronat, për spagetti, në varësi të gustove, ose se ta kesh korekte, i ke të gjitha. Për t'i pritur të gjithë, nëse dikush thotë, nuk do shkoj në Bodrum se mua më pëlqen kuzhina italiane për shembull, do shkosh në Bodrum se e ke kuzhinën italiane. Po e ke aty. Ndërkohë nëse flasim për periudhën kur është më e mirë për të shkuar, sepse dim që në disa vende, pavarësisht se atëherë ka kohën plazhi, thonë që nuk është mirë që të shkosh në periudhën e gushtit, përveç se ka shumë njerëz për shembull, po edhe mund të jetë shumica kanë frikën e temperaturave, kurse Bodrumi nuk e ka këtë frikë, mundësisht të vjen gjithë në korrikë edhe në gusht, edhe pse çmimet aty janë më të larta, Bodrumi është pak i freskët, edhe është pak problem për shumë të shkosh tetor, në Antalya mund të shkosh deri në nëntor. Ndërsa që në maj deri në nëntor, në maj në Bodrum është pak ftohtë. Antalya ne fillojmë në datën 11 maj, është dhe me ofertë 379 ultra all inclusive. Vazhdon ti aktualisht me këtë lloj oferte? Po, aktualisht me 379 euro ultra all inclusive, një javë në Antalya, në datë 11 maj. Dhe bëm plazh tamam, sepse temperaturat janë shumë të larta. Në Bodrum jo, në Bodrum është pak freskët, edhe ngrohet, ne kemi fillu qartin 11 qershor, do me thonë gati një muaj mbrapa, edhe përfundojmë në fund të shtatorit, sepse temperaturat aty janë pak më të freskëta. Kështu që periudha më e mirë për të shkuar është korriku dhe gushti, patjetër edhe shtatori. Sa të marrin pushimet fëmijët, le të nisen. Po ndërkohë nëse flasim për periudhën tjetër të sezonit, e dim që vera është e kulmi që shkojnë. Është Bodrumi një destinacion që shkohet dhe vizitohet për histori dhe periudhën tjetër të vitit? Po, patjetër për fundjavat, mund të shkosh për një të premte me të diel, sepse thash janë dhe këto restorantet, për shumë për të shku ke Nusretit i shkon në Bodrum, pse mos shkosh, jenë Breg Detit atje, edhe nuk ka nevojë as të shpenzosh, maksimumi mund të marrësh $25 një burger, edhe ke thonë jam te Nusreti. Eksakt, është kjo, është edhe ka nevojë dhe tregojmë. Po, sepse duhet t'ja u themi edhe njerëzve këto kur sugjerojmë të tilla vende ose të tilla restorante, jo për të shkoni edhe shpenzoni.
Po, në që se keni qef për të shkuar njëra aty, për të qyrë aty? Edhe me shumë pak lek mund të shkoni. Tani, Klediana, me që jemi këtu edhe tek çmimet dhe të ajo çka shfaqim në rrjetet sociale, sepse tek Nusreti përpos historisë dhe asaj çka tregohet kudo, është edhe fakti që duam ta reklamojmë edhe në rrjetet sociale dhe kjo është një arsye që ne e kemi mësuar tashmë dhe për të shkuar për të parë. Unë me shoqet, ne kemi shkuar disa herën e parë na hodhën se ne nuk e dinim edhe porositëm gjërat shtrenjta. Herën e fundit që ishim, e kishim e dy mendje se s'donim të harxhonim, po thamë ne po shkojmë. Edhe në rastet cilës nga 30 euro, më thënë ishim 4 goca nga një burger aty. Kishim që dalë në kryeqytet? Po, ne kishim all inclusive në hotel, po doni patjetër të shkonim aty për këtë Instagram. Edhe nuk shpenzoa fare, kurse shikonim ato të tjerët pastaj që kishin mësuar ende ndoshta. Që se dinin ende që kishin fatura, do me thonë nga 700 nga 800 euro. Kush ka mundësim pa tjetër pse mos të bëjë dhe ato, po kur ti nuk do të shpenzosh, do thjesht vesh aty për një eksperiencë, për të thënë që isha aty, merë këtë, thash, burgerin, 25, më i shtrenjti, 25 euro, ose ke një cappuccino që është ajo me ato të Floririt, edhe ajo 25 euro, e ke bërë edhe cappuccino në Instagramit, edhe 50 euro gjithsej. Edhe mbarove të gjitha të eksperiencë me shumë pak para dhe i mbyllet të gjitha qokat e Instagramit. Po, kur shikojmë në fakt, viteve të fundit duket sikur Bodrumin kemi filluar ta shohim më shumë në Instagram edhe kudo në çdo rrjet tjetër social. Ka qenë gjithmonë një destinacion që vizitohej dhe e donim ne apo dhe së për shqiptarët jo, sepse e para ka qenë shumë herë më i shtrenjtë në krahasim me Antalien që jemi mësuar, edhe kam pasur të sikletin se jo ushqimi si do jetë, edhe se ne rehatohemi. Por shumë ka njerëz që venë në të njëjtin resort në Antalya dhe kur më thonë mua vitin tjetër do ndryshojmë, prapë në Antalya kthehen. Dhe ka shumë pak e vështirë ti drejtohesh këtej nga një destinacion tjetër, ndërsa tani po bëhet trend. A ka ndihmuar Instagrami apo po ka ndihmuar, tashmë rrjetet sociale na janë bërë shumë të rëndësishme në jetë. Na drejtojnë gati në të gjitha zgjedhjet, edhe për shampon e flokëve, edhe për kremin, edhe ku do bëjmë pushimet dhe çfarë do ham, çfarë do veshëm, kështu që patjetër e ka bërë atë të vetën, po është destinacion që vërtet ja vlen shumë. Tani unë kam përshtypjen që ti ke shumë destinacione për zemër, duke qenë se je hera herës me të gjitha, kështu që nuk e di sa të vështirë e ke për të ndarë 3 destinacione përpos Bodrumit, që është pjesë e listës, që mund të kalojnë pushimet verore shqiptarët. Atëherë unë do sugjeroja shumë Antalyan patjetër, sepse është një produkt. Atë edhe sikur mos ta themi ne, duket sikur Sharm el Sheikh patjetër dhe një vizitë në Giza detyrimisht, nuk e di, domethënë duhet patjetër të shkojnë njerëzit ta shohin dhe me këto zbulimet e fundit që ne shkojmë brapa në kohë, kanë jetuar sipas atyre informacioneve që po zbulojmë aktualisht qenie të tjera që kanë ndërtuar ato piramidat e famshme edhe te Italia. Shkojmë për arsye pune, më lidh shumë puna me Napolin, edhe shkoj shumë shpesh, pak të njerë në muaj, ose kur është me ralla është njerë në 2 muaj. Edhe kam bërë herën e fundit një udhëtim nga Napoli në Pompej. Napoli është shumë interesant gjithashtu, ka qenë në kryeqyteti i Italisë dhe ka ndërtime shumë bukura, pastaj kam ndaluar në Pompej me tren, merr trenin, edhe 3 euro është bileta. Shkon në Pompej, është një qytet, ka qenë kryeqendra e Italisë, është mbuluar nga Vezuvi, se ke dhe Vezuvin 10 minuta larg. E shikon ti ato vulkanin, nuk e di një magji më vete edhe Vezuvi, dhe pastaj Vezuvi e ka mbuluar gjithë të Pompejin, po të lexosh dhe historinë e Pompejit, shumë interesante, ti shikon një qytet antik, po shumë i gjallë aty, shumë i gjallë, futesh brenda për brenda qytetit dhe ishte fantastik, ajo ndjesia që më kalon Pompej me një amfiteatër të madh, me pishinë, apo thuaj se çdo shtëpi kishte një pishinë. E çuditshme ishte se ishin shumë, domethënë ishin shumë të thella, ndoshta nuk kanë qenë njerëz shumë gjatë, nuk e di se si është, por ishin edhe mure të pikturuara, gjeta Venerën të pikturuar aty dhe nuk ishte prishur fare dhe bëhe fjalë për shekullin e 700 para Krishtit. Ata nuk kishin filluar as fet akoma. Dhe çdo gjë ishte ruajtur si e gjallë, ishte shumë e çuditshme, një ndjesi fantastike. Pastaj shkon për në Salerno, vazhdon udhëtimin me tren, është
10 minuta, 20 minuta Salerno, nga Salerno, merr autobusin, unë akomodohem në Salerno, se është shumë qytet i bukur, është dhe i madh, shumë europian. Nga Salerno është autobusi që të çon në Positano çdo gjysmore, në Positano. Po të shikoni gjithë këto VIP-at amerikanë, në Positano tashmë e kanë si pikë referimi, me këto limonat, portokallet aty, edhe në Amalfi. Nga Amalfi mund të kalosh 2-3 orë në Amalfi, edhe të hash këto sorbetën e famshme, dhe të marrësh tragjetin për në Capri. Që të vizitosh dhe atë destinacion të? Po, të vizitosh një destinacion të mund të shkosh një ditë tjetër, ose por në të njëjtën ditë mund t'i bësh të gjitha këto, se janë gjitha mjetet e transportit të lidhura, viziton edhe Caprin. Fantastike të gjitha. Unë thash po bëjmë një bisedë me Klodiana që t'jemi më të qartë se çfarë të zgjedhim, të na shtove më shumë dilema se çfarë do të bëjmë, por megjithatë, kur flasim po Napoli është fantastike. Është shumë i lirë, biletat janë shumë të lira për në Napoli, mund të bëni edhe bileta direkt për Salerno, se ka dhe fluturime direkt. Tiranë-Salerno është vetëm 30 minuta fluturim. Sa të shkosh në Golem... Zëri se po shkojmë këtë pas ditë. Po, ke shku direkt në Salerno, zbret aty e merr hotelin aty edhe shkon pastaj në Positano, ose në Amalfi, ose në Capri. Kemi kaq shumë vende për të parë dhe për të vizituar, kam përshtypjen që do na duhen edhe takime të tjera për të i vendosur dhe për të treguar karakteristikat.